Aktoria shqiptare ka dy fjalë për Olsi Blykun, është aktori keq. Aktoria Eklan Fornia Cubi ka qenë ftuar së fundmi në një intervistë ku ka vendosur të flasë pa doreza. Ajo ka treguar se ka marrëdhënie të ngushtë me Jul Dedën, ama s'mund të thotë të njëjtën gjë për Olsi Blykun. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. E pyetur se cili është aktori më i keq sipas saj, Cubi shprehet: "Aktori më i keq për mua është Olsi Blyku. E thash se plasa ta marri vesh pra Olsi. Un jam e sinqert. Nuk dihet nëse aktoria ka patur ndonjë krisje të miqësisë me Olsin apo thjesht e ka thënë atë emër, se ai është personi që nuk i ngel hatri." Thank you.